Ishkriu e agjensisë e inteligjencës dhe themeluesi lëvizjes socialiste Alexander Vulin tha se kryetari Komisionit të punëve të jashtme të Bundestagut Gjerman Michael Ruth do të dëshironte të kishte një komandant pushtues në Serbi, i cili do të përcaktonte rezultatet e zgjedhjeve. Vulin, partner koalicioni për një kohë gjatë i Aleksandr Vučićit dhe derivon drejtori i agjensisë së sigurisë dhe informacionit, i cili është në listën e sankcioneve të SBA-s për shkak të lidhjeve me Rusin, tha se Bashkimi Evropian si pas Ruth e paska detyrimin të ndërhyjë në punë të brendshme të vendeve që duan të antarësojnë në Bashkimin Evropian. Kjo është një prov tjetër pse Serbia nuk duhet të hyjë në Bashkimin Evropian. Në BRICS, askush nuk ndërhyjë në marrëdhëniet e brendshme të askujt, tha Vuli në përgjigje të një interviste të Michael Ruth në gazetën Nova. Për 4 vjet nga viti 2018 deri në vitin 2022, 156.000 persona kanë braktisur Kosovën dhe sipas Mazlum Paraliut, profesori si drejtës kushtetues Universitetin e Prishtinës, njerëzit po largohen për shkak të standardeve të dobta pa sigurisë ekonomike, pa qëndrueshmërisë politike dhe faktorit kryesor, ai thot ka humbur shpresa për një të ardhme me të mirë. Siç thekson Paraliu, mungesa shpresës për një jetë më të mirë në Kosovë është shkaku kryesor i largimeve sidomos tek të rinjt. Imagjinoni që Kosova është ende i vetmi vend në Evropë që nuk ka sigurime shëndetësore, çdo familje mendon për fëmijët e saj, për anëtarët e saj, edhe për të moshuarit, për prindit e tyre. Se si do t'ja dalin, standardet që i kemi të cilët janë ndër më të ulëta në Evropë, nuk ka zhvillim ekonomik, investimet e huaja janë në rënje që nga viti 2008, kur u shpall pavarësia dhe destabiliteti mes Beogradit dhe Prishtinës, dëmton edhe Beogradin edhe Serbinë, edhe banorët e Serbia, edhe Kosova, sepse për shkak të mosmarrëveshjeve të politikanëve, populli vuan. Përpjekje e gazetarëve në Beograd për të marrë përgjigje në pyetjen se çfarë mendon presidenti i Serbisë për 9 janarin, dita e Republikës Serbska, nuk dha fryte, sepse Aleksandar Vučić u përgjigj shkurt se askush nuk mund ta shfuqizojë atë. Kështu e ka nisur analizën e tij gazetari serb Nenad Kulaçin, një nga autorët e podcastit E mire keqe e shëmtuar, e publikuar në Al Jazeera. Sipas tij, Vučić ka filluar të pajtohet me faktin se Kosova është gjithnjë edhe më larg këtij dhe kjo humbje duhet zbukuruar me diçka. Prandaj ai tani si një pianec është i kapur pas Republikës Serbska. Sot ai nuk ka çfarë të mbrojë përveç Republikës Serbska. Ai e dorëzoi Kosovën në pjatë. Si mund të sundoj Vučić nëse nuk ka serb të rrezikuar, shkruan Kulaçin, duke theksuar se i vetmi rrezik për serbët e Kosovës është vetë Vučić. Frikacak, siç ka qenë gjithmonë, Vučić përdor marifete fëminore, teksa nuk ishte në Banjaluk. Gjithsesi ai ishte i famshëm për të jetuar në një botë me iluzione, të cilën Vulin e quajti bota serbe. Ai thotë se është presidenti i gjithë qytetarëve të Serbisë dhe jo siç pretendon Vulin se është presidenti i gjithë serbëve. Kudo që jetojnë, ai nuk e njeh ideologjinë e asaj bote, por bën gjithçka për të qenë ai për të cilin flet Vulin, dhe nëse ajo botë nuk ekziston.